emisionit Bardhezi, ne takohemi në ditën tonë të debatit dy ngjyrash, Bardhazi. Me dy ngjyra, po të mos harojnë që me këto ngjyra janë kafshët më të bukura në botë. Kali, zebra, tjetër? Orka. Pinguini, qeni. Por, ashtu si që kemi debatin tonë pikant, kemi dhe këndvështrimin e të pare të lajmeve që parë ka ndodhur kësa jave në mënyrë krejtësisht skiç. Një gjë e të mërshme ndodhi në Gjirokastër. Ha, e fillova me jogun. Ta hamëndi aty që ndodhi në gjëra në Gjirokastër, e mbërthyen ramën dhe e kapën, e vëp! Kush e kapi kryeministrin ton? Pa ta shohim pak. Ja ta shikojmë, ja ta shikojmë. Çfarë i tha? Ja vlen, ja vlen, ja vlen. Duke dëgjuar këto do vras vetë. Jam i çepi më të madh se do marrësh mandatin e tretë. Tek shon për ty. A të vdes sot ajo? Nuk do vdes tani, pas 4 vjetësh do vdesi. Një zhvillim konfuz dhe anormal. Papa. Në një kursi paralele me historinë. Po s'ka gjë hik. Tashi unë gjë skuptova. Ja vlen për atë që do ta marri apo për këtë që s'do marri gjë? Domethënë ku për kë ja vlen, se kuptova. Problemi është që militantët vdesin për politikanët. Politikanët asnjë mund të jenë fare. Dgjoj. Po sikur ti dali fjala asaj ti bëhet dita 1000 vërtet. Se? Imagjinoni, 3 ditë për atë, 8 vjet me kokun ulur ne, 2 mandate. Sa aq i bie? Ore, pse pa kokën poshtë? Mos ka rënë çik piper nga i mullir i bashës ti? Ë? Shiko. Se çe vërtiste kështu. Jo, ka qenë. Po fillat. Po doktorë ofshi nuset e diellit. Ska bërë alti duva, dëgjoj pak. Po kush ka ardhur me plakë? Shiko, shiko. Vop. A nuk djali ti u bë? Kush to mamaja ju bë? Djali? Ha? Po ku është morë shiqë e pam? Ore, dinte gjë ky apo dinte gjë? Sa jeni sa gram? Kjo do të rinjë të presim ne? Dëgjo, ati ka një kandodhë... Ure, a dinte gjë gjë apo s'dinte gjë? Po me shkosh që... Se që u kuptuar që qare që gjë e dinte... Po mjeshtrina aktorit, e ne është brënda politikës... Jo, mire ka, aje ka, po... U ka më i përmo si ka qeni prishur mulliri. Ja, ushqimin indiane gatuan të mirej. A, po gatuan të ushqimin... Merza, pa. Ushqimin indian. Mimi, shko, unë them të alëm bashën për një moment, të meret me punë e pipejt, qikojmë kripën. Pse? Monika, Monikës... Ju vërsuru një 400-500 policër, vëp, e shkojnë vetë që të mos... Qaj bon. Mendoni një gjobën edhe. Mirë, unë jam në banda këtu, ja, pastaj edhe më na bëj gjobën atë në banda. Ta bëni çik burg për mua për shefin. Ja, jam sikletë, ne kashu kam hallin. Nuk e bëni për mua çik burg. Nuk e bëni ju për mua. Shefin. Do tani moni. Çik nga situata, jam zor për zonë. Robi e bëj çik burg. E bëj çik burg. Shiko. Po pse çan të ndryshimi ka këta, edhe politikanët si gjithë qytetarët atje. Po. Me gjoba. Na 50 milion vjetra. Se jo për gjë, po edhe kanë. Po, edhe kanë. Po kur umblot komiteti i ekspertëve. Ha, mora aman, se ky është lajmi më skiç i kësaj jave. Komiteti i ekspertëve ka vendosur në mbledhjen e ditës së sotme, duke u bazuar në një parim të palëkundur për mbrojtjen e shëndetit dhe jetës së qytetarëve. Justifikime! Ndalimi i qarkullimit të lëvizjes për qytetarët nga ora 20 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit. Mbam se do bie unë tani. Mbam se ra shumë. Dëgjoj. Ora policore, po mirë, po ora autobusore do ndryshoj? Ose ora politikore? Ose ora mitingore? Tani që ta kuptojmë? Këtë lojën ku kam qefti, 6 muj brënda, 4 muj për jashta, kur do përfundoj kjo se po na ikën truri skiç? Mirë lajmet na kanë ikë skiç, po dhe truri po na ikën skiç. Po kështu është, lozi, këto lozi me ndjenja tona. Duke se është politik botërore kjo. E fillon kështu, o vika deti më i lale. Talaz. Vika kështu. Kështë talazi 4 është i 5 dhe i 6. Po, a ka më? Shiko, ne mund të bim një gjërë, Nela. Tani që në ora 8 nuk del do të prijashta, ne do të ashmangim darkën fare, do bim si anglesë dhe jafusim me supë mas dite. Një supë mas dite dhe... është për të mirën e popullatës. Kemi ka një... do një lajmë tjetër skiç tani shpeto, hajde. Po kemi një lajmë shumë të mirë nga doktor Sulcebeu. Çfarë ka thonë ai të lutem? Doktor Sulcebeu ta dëgjoj. A u arrit imuniteti tubës? Në qoftë se jemi me këto ritme, atëherë rreth 5-6% në muaj, i bie që imuniteti i ashtuquetur i tufës, i cili aktualisht është më i lartë se ishte në fillim. Në fillim llogaritet rreth
60%. Tani duket se me këtë variantin e ri dhe kushtet e reja të transmetueshmërisë, thuhet dhe Fauci ka thënë shkon nga 70 deri në 85%. Në qoftë se vazhdon kështu, atëherë mund të themi se në fund të qershorit ne praktikisht do ta kemi arritur. Do të jemi lirë? Do jemi lirë? Po, fund të qershorit i ka unë. Jo, prit. Shkon, u tha se do ishim të lirë në fund të prillit, po që kemi në fund të qershorit. Ai, njëjta skem. Na iku dhe 2021 i përduash, nuk ka mundësi. Po. Na i dogjën 2 vite, 2020 i mallkuar, po na ikën dhe 2021. Po kemi lajm tjetër se u mërzita tani. Ja, prit se kemi lajme të tjera, ja të dëgjojmë. Çfarë ka tjetër? Prit. Ua, hajde. Pa mirë, të sukër të jonë. Hapa. Hapa. Po vjen të dolgë. O, sa bukë. O, që i qirë kërë të lajë erdi. Hajde, po jam të dolgë. U hap, more, u hap! Në plan ka mund me së rrugë. E, autobuzi, të më do, të një se i këtutje. E, gjarë në në special. U hap, more, u hap! A, më ikë të shkë! Se njëzit, manipulore... Ta shiko hobi kjo, ramë në hobi! Do dhe që të një kilometr shkoj kaq, një kilometr shkoj aq, po... I madh altin tupa. Bravo. Ore mirë brenda vendit i zgjidhën punën ne, po me Amerikën ore. Si po i qetësojmë ujrat? Ka qetësua biçak, biçak, biçak. Ja, shikoj. Një gjë duhet t'ju them. Sa herë do më pyesni për ambasadorin amerikan, nuk do jap asnjë përgjigje sepse A pra? Do përgjigjesh vetëm mirë apo jo? Përgjigja ime. Do flasësh ti apo jo? Lidhur me pyetjen që më bë, ishte shumë e thjeshtë dhe shumë e qartë. Përdit një avaz, djali. Këtë e di vetë dhe s'ka nevojë që të ma përdor një ambasador si karem që ju të bëni telenovela. Ma më përgjigje për thënë! Nuk jap më asnjë përgjigje. Dhe ta marrin vesh se çfarë bukuroshi kemi. Mbase vinë na ndihmoj ta bëjmë zap se ne nuk jemi të zap. Avash se ja kputo që ma lavash. Ambasadorja doja bëj zap. Ta kputi nga që, ta kputi ishtë në lista, ishtë atë në lista, do ngelesh pa lista fare. Po un po të përshëndes dhe përshëndes gjithë publikun ton fantastik me një keng, biles me dy keng. Ja, është këngë e dedikuar. Është me dy. Këti dhe Erdoganit i kanë dedikuar kështu. Po këngë për sultan, për pashallar, pashallar. Po. Në Turqi tek gjysën hëna, Erdogan nuk bënë nëna, buri besës që së falë, fati për popli shqiptarë. Të kemi balin e mikë, ju sot na kini nderua, në vënd lindje në gramozit. Ju ju bëftë dita një mirë. Një mirë në të mirë. Falemderit. A në besoj që... Rofsho i madhi e në verë, falë, i madhi. E të verë. Rofsho i madhi e të verë. 1.000 njëri dhe 1.000 tjetëri vajtë 2.000 ditë, vajtë 2.000 euro dita këtyre. Kalojmë në gjyshin tonë, Bardhazi, ku do të hedhim në gjysh prostitucionin. Përshëndetje, sot do bëjmë një gjyq që ndoshta mund të duket i çuditshëm, por ne do të hedhim në gjyq prostitucionin. Ornella Afto dëshmitar. Si do të hedhësh në gjyq prostitucionin? Me të gjitha pasojat dhe problemet që shkakton. Dëshmitari i parë që vjen në këtë studio është zoti Ylli Doçi. E ai dashur, kam një pyetje shumë të shpejtë, prostitucioni në rrugë apo prostitucioni në parlament është më i rrezikshëm, zoti Ylli? Prostitucioni në parlament është shumë herë më i rrezikshëm, sepse ndikon jetët tona, më drejt për së drejti dhe na përkuvizon si shoqëri. Kurse ai në rrugë, aty në rrugë çka nuk del, kështu që nuk është se na përkuvizon.
Vjen një tjetër mike e kësaj studio, profesoresh Iris Luarasi, Eja e dashur, na ke munguar në bardhazi. Mirë se vjen. Edhe unë vim me shumë kënaqësi gjithmonë tek studioja. A mendon se duhet të legalizohet prostitucioni? Jemi në fazën që po, duhet ta legalizojmë? Mendoj se duhet ta legalizojmë. Jemi vombiles. Vjen një tjetër mike, Mirela Arçimandriti, ajo ka bërë shumë për prostitucionin. Është një çështje personale. Seksi është një çështje personale. Pse duhet na kontrolloj shteti tani? Ka bërë shumë për prostitucionin tani. E dëgjova po. Kundër shpresoj. Ti po flet për seksin apo për prostitucionin? Seksi është një gjë personale, prostitucioni është një gjë tjetër, kështu që duhet të kontrollohet nga shteti. Më le pa përgjigje. Megjithatë, pyetem po ta riformuloj. Urdra. Nëse seksi është një gjë personale dhe format me cilat ai kryhet janë po aq personale, përse shteti duhet të ketë dieni për këtë? Për seksin apo për prostitucionin? Për seksin. Për seksin është një tjetër gjë, po të them. Prostitucioni është një gjë tjetër. Prostitucioni është dhënia e seksit për para. Edhe ndërkohë që brenda përfshihen. Në fund të ditës të njëjtën gjë japin dhe marrin të dyja gjërat. Jo, nuk është e njëjta gjë. Konvertimi me para. Flasim për konvertimin e seksit me para. Përfshirja e njerëzve brenda kësaj si të thuash, këtij fenomeni është e ndryshme. Dhe ne po flasim këtu për ata që përfshihen në mënyrë të padëshiruar. Kështu që s'ka lidhje. Do kontrollohet se s'bën nga shteti. Tani, nëse është me qef apo jo, atë do ta zbulojmë gjatë debatit. Patjetër. Do të diskutojmë për këtë. Vjen Jacqueline Lekatari. Lekatari. Lekatari, a ka moral prostitucioni? Urdhro? A ka moral prostitucioni? Ka moral prostitucioni? Nëse moralin e shikojmë si përgjegjësinë për të bërë maksimumin dhe për të qenë qytetar të denjë dhe për të mbështetur ata që na mbështesin, po. Prostitucioni ka shkel një prostitut moral. A ka një prostitut moral? Pa tjetër që ka një prostitut moral. Morali dhe seksi nuk kanë asnjë lidhje me njëra tjetrën. Okay. Të gjithë duhet të ndajmë sot që ta kuptojmë. Duhet i hapim apo jo shtëpitë publike? Ndjekim zërin e popullit, çfarë mendon populli? Në këtë studio ka zë vend dhe zëri populli dhe më njëherë kthehemi në studio me debatin ton dhe me një mik që po na pret në lidhje Skype për të dëgjuar dhe mendimin e tij. Sa i përket prostitucionit, nuk më pëlqen, kupton? Nuk jam pro kësaj. Është shkatërrim familje, shkatërrim shoqërie, shkatërrim kombi. Shatë samë nuk di sa shprehem në këtë drejtim, se njerëzit kanë drejtët e veta, dëshirët e veta, ku di unë? Absolutisht e vërë, unë po them nuk e pranoj. Ajës, nuk është një. Me thënë të drejtën, shtetit do të marri masa për këto gjëra, do të bëjë shtëpia posa fasi çka bota. Se dhe njëzit po merim qapë, të smur janë, gjitha. Ne jemi halëgji, jemi fukarej, kemi probleme të tonë familjarë, mësë ne përmen matla. Mire bëjmë t'i japin lirëshëm, që në ndojnë, s'kan që kreta që bëjnë gjenë rrugën më të letë. Politika jonë është prostitut, komplet. Ata varet nga devërdia tyre, kuptom. Shofin ato interesin e tyre. Ka politiko mota, ta shimë, mos të them në e lopë tjetër, ta një e prisë. Polere, mua nuk më ngrijet me, polere ka që. Jemi në studio me një tjetër mik që na pret në lidhjen Skype, Agim Baçi është një mik i studios Bardhazi. Agim, si qynë të ftuarit në Bardhazi me një pyetje, kam dhe një pyetje për ju. Çfarë dallimi ka sipas jush një burr që është i martuar me disa gra që e pranon feja myslimane dhe një burr që shkon me disa gra? Edhe pse nuk jam dakord as me parë, as me këtë pyetje. Që i pari kërkon të jetë në mënyrë të publike, të ligjshme. Po. Kërkon ta bëjë të në mënyrë të fshehtë. Ky është dallimi i parë. Ju jeni kundra legalizimit të prostitucionit? Unë personalisht jam kundra, sepse ne ngrejmë pjesën e legalizimit të prostitucionit me idenë që do të shpëtojmë gatimin nga prodhimet. Nuk ka asnjë statistikë në botë që legalizimi ka shpëtuar shoqërinë nga prodhimet apo nga dhunimet apo nga krimet seksuale. Po, Irisi direkt ka ndërhyrje. Është gjëja që u mendoj kundër,
është e vërtet pjesa që pa diskutim kur ti legalizon prostitucionin, kjo nuk jep fund dhunës seksuale, abuzimit, keq trajtimit të grave. Por për shembull po të marr vetëm një rast. Po flas për punëtorët e seksit në Holland, që janë tek ajo distrikti me dritat kuqe, që në fund të ditës, sikur vetëm një gjë të mendoshë, që ato paguajnë sigurime shoqërore dhe shëndetësore, dhe kur të dalin në pension, nuk do jenë njerëz që do vazhdojnë të prostituojnë, por do kenë për shkak të urisë, por do kenë një pension të rregullt, si të gjithë njerëzit e tjerë që kanë një pension. Prap, kjo është një diferencë shumë e madhe që ka lidhje me viktimat, me thënë, që të ta ndajmë njëre mirë, asë një nga ne në studio nuk mendoj unë që mendojnë që prostitucioni është një gjë e mirë në kuptimin e parë të fjalës, sepse që në momentin që ti ke lejuar që të përdorësh trupin edhe një grua në shumicën e rasteve, se pa diskutim që ka edhe fëmi pasaja që është gjëja më e tmerrshme ajo është e tmerrshme dhe kemi parë një video vetëm pak ditë më parë ka edhe djemë që përdoren për të prostituar pa diskutim që të tërë jemi kundër kësaj por nga ana tjetër nuk mund të bëjmë pjesën dhe të mbyllim sy dhe të themi që prostitucioni nuk ndodh prostitucioni ndodh në mënyrë të jashtëzakonshme në të gjitha rrugët e Tiranës e mira është ta legalizosh që ta kontrollosh ky është ditë problem ylli jemi kundra jam kundra për këtë gjë. Ne jemi dakord që është një gjë e keqe, por ajo që unë jam kundra, është që ti vesh një emër si punë. Ajo nuk mund të konsiderohet punë. Ky është problem shumë i madh. Nuk mund të konsiderohet punë. Konsiderohet në të gjithë literaturën, sepse, jo, është profesioni më i vjetur në botë. Jo, nuk, është një mënyrë e gabuar. Është një profesioni më i vjetur në botë. Është një mënyrë, jo, është një mënyrë e gabuar e të referuar. Mund të përdoret në një mënyrë figurative profesioni më i vjetër në botë, por të pranosh si profesion, jo, jo, është figurative, jo, nuk është drejt për drejt. Se ta pranosh si profesion, do të thotë që e ke barazuar me profesionet e tjera, dhe do të thotë që ti mund t'i ofrosh si alternativë fëmijëve të tuaj këtë profesion. Dhe kjo është ajo që nën kupton fjala profesion dhe fjala punë, dhe unë prandaj jam kundër. Jam plotësisht kundër. Po pse duhet ta shehim se do të ndihmojnë edhe zgjedhin si punë. Në shumë vende në Gjermani, në të gjitha vendet perëndimore, vajzat të cilat nuk mund të lejo të nuk kanë mundësi për të paguar studimet e larta, vendosin që të bëjnë këtë zgjedhje në jetën e tyre. Është një fatkeqësi dhe jo punë. Sigurisht që është një fatkeqësi, atëherë ka dhe shumë fatkeqësi të tjera. Një rregull është një situatë që ekziston, duhet të paktën ta pranojmë si situatë që ekziston dhe ta mbrojmë, dhe ta integrojmë. Shikao, ideja ashtu, është ideja ashtu, që ne po flasim për disa gra të cilat kanë zgjedhur të bëjnë prostitutën dhe që duan të jenë dhe të shesin trupin e tyre, që nuk është ndonjë qef i madh kjo gjë. Në këmbim të marrjes së disa parave. Mund të ketë një grupim shumë të vogël që e bën me qef këtë punë, apo për të mbuluar shpenzime etj etj, po asnjë nga ato grat, ta them unë me 100% nuk dëshiron që të ketë seks me burra nga më të ndryshmit të cilëve në një moment tjetër apo në kushte të tjera nuk do të donte që t'ju hidhte as sy. Po të kishte një zgjidhje tjetër, do kishte ndjekur një zgjidhje tjetër. Këto grupin, këto grupi është shumë i vogël. Tani midis të grupit të madh dhe këtij profesioni të tmerrshëm mira vjeçar, ne kemi grupin tjetër të trafikuar. Një minutë, ne kemi grupin tjetër të njerëzve të trafikuar, të shfrytzuar. Atëre, duke legalizuar prostitucionin, neve ndërkohë... Shmanget shfrytëzimi. Jo, nuk shmanget fare shfrytëzimi, sepse në Holland, ku kemi ato dritaret, neve kemi një shfrytëzim të jashtëzakonshëm dhe në Angli të grave dhe vajzave shqiptare. Legalizohet shfrytëzimi, jo... Dhe ne legalizohemi, diçka bëjmë ne me legalizimin, i themi tutorëve, i bëjmë pronar, të paguajnë dhe taksa, dhe sepse do bëhet pronar, ai ka një pronari, ka dhe 2-3 vajza që mësojnë. Po nëse bëhet shteti tutor për shembull, çfarë keqe ka? Që çfarë do t'i vinë shteti? Jo, jo, ka të keqe në vetë. Do të mbaroj pak, ideja është këtu, ideja është këtu që un jam për dekriminalizimin e viktimave të prostitucionit, pra ato gratë që detyrohen dhe të kontrollojmë dhe të shikojmë pse ajo detyrohet të bëjë prostitucion, kush është arsyeja sociale ekonomike që çojnë atë? Dhe dekriminalizimin e kemi ne në 113 të Kodit Penal, i cili i dënon ato me gjop ose me 3 vjet burg. Tani, unë në fakt u përpoqja sot të gjeja të dhëna janë shumë vështirë. Në çkuptim tani ky? Pra,
E di si do ta bëj dekriminalizohen këto viktimat të dekriminalizohen këto viktimat se ato kanë njërësi një të të mërshme që hynë në atë loj rrugë e para e dyta. Kemi vajzat që trafikohen, e treta kemi vajzat që gënjen sepse janë edhe me një mosh 15-16 vjeçare dhe përshka të lëvizjes hormonale tjere tjere ato bëjnë viktima të një hynë ndoshta në një parti ku ato nuk e dinë se çfarë do të ngjasi. Dhe aty pastaj përfshihen bën shantazhe dhe probleme të tjera. Nuk pranohen ndëryrje, pranohen se shteti bëhet si thotë Ornella tutor, pra merr përqindje nga seksi i të tjerëve. Se kështu do i bie, se ju tha që do shteti do paguajmë taksa, do paguajmë pensionet. Do të thonë në rast se shteti bëhet tutor, kjo është e moralshme, pra ndryshon. Ndryshon qasja? Tashi, ajo që... Se ka rëndësi kjo, të kuptohet. Tani një sekundë duhet i themi gjërat, do me thënë, unë e thashim fillimtare, asnjë për... Sikur shtetit i ndimon të këto, para se të... Asnjë nga ne, nuk është për prostitucionin. Nuk ka gjë më të mërshme, se sa të shikosh një grua që shet trupin e saj në këmbin parave. Për mua është një gjë monstruoze, nuk dja uroja, as armike stime më të madhe nuk të jetë, nuk dja uroja këtë gjë. Por, a mund të baroj? A mund të baroj? Por, nga ana tjetër, ne nuk mund të bëjmë strucin, të fusim kokën në rërë dhe të themi, dhe këtu mbaron me këtë fjali. Sepse nga ana tjetër, të gjithë jemi dëshmitarë që ndodhë prostitucion në të gjithë Shqipërinë. Fatkeqësi e mërshme, pa diskutim, po ndodh me studente, me gocat shkollës mesme, nuk ndodh vetëm në Tiranë, ndodh në përfshatra, ndodh në qytete të tjera, pra ndodh kudo. Tani çfarë do bëjmë? Do bëjmë të pjesën që do bëjmë strucin dhe do themi që prostitucioni është i gabuar, ta mbaroj pak. Po bëjmë me pjesën e Mirelës kur është vërtetë. Ne do të dekriminalizojmë. Ju të lutem, a mund të them diçka vetë? Iri se futet. Të lutem, mund të them diçka këtë mes. Kështu që në këtë nuk kanë aspekt, nuk e bën me qenë. Të lutem, në këtë se vogël ai që e bën me qenë. Ka aspekt kurore këtu zoti gjyqtari, gjyqtari caktoni. Vetëm ta mbaroj. Në këtë aspekt do thoja që nuk duhet të bëjmë pjesë në strucit, se kjo është gjëja që ty të ndodhë për para syve, e rëndësishme është që kur ti e kontrolon, nuk e lëmë më atë pasaj a vajzën 12 vjeçare, 13 vjeçare, që e nëzirë në në... Po jo më ja kjo e ndalon pasaj, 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 po ato gratë janë vetëm, tu shtetim, o që po bëjnë ata, a i emisioni të regoj, që policia e shtetit kishte rënë për tokë. Do me thënë, është e pa mundur që ti të mos dijesh që mbrapa muzeja kontarë. Mirele, da shumë më përqenë teza juaj. Është e pa mundur që ti të mos dijesh që mbrapa muzeja kontarë. Prostitucioni, trafikimi që një nëver njërzore, dhuna, ndaj bazave dhe ndaj grave, dhuna në familje, janë të gjitha probleme kulturore. Problemet kulturore nuk zgjidhen me hapjen e shtëpive publike. Bravo. Hapja e shtëpive publike, të lutem të mbaroj, të argumentoj. Është thjesht një zgjidhje si përfaqësore. Pse do thuash ti? Sepse neve e vërtet e dim që parimisht prostitucioni ekziston në nivele të ulta dhe në nivele të larta, por ne nuk kemi statistika, ne nuk kemi të dhëna, ne nuk e dim shoqëria jon sa prostituta janë, sa vajza trafikohen, cilët janë tutorët, si zhvillohet, cilat janë dinamikat e prostitucionit dhe ne nuk kemi strategji të sigurta, të sakta, të vërteta për të ditur se çfarë realisht duhet bëjmë me shoqërinë shqiptare. Është e sigurt që problemet kulturore nuk zgjidhen pa e edukuar shoqërinë, pa e informuar shoqërinë, pa e vetëdijsuar shoqërinë. Kjo është zero. Mendoni do hapet shtëpia publike, kush do shkojë tek ato shtëpi publike? Ja, po mirë atëherë, si do të ishte më mirë? Ja, po bëj një pyetje për të gjithë. Ne duhet të fillojmë nga dekriminalizimi që prostituta mos të shkojë në burg. Ne nuk kemi se janë viktime publike, ne ende prostitutën e çojmë në burg, ne duhet të punojmë me dekriminalizimin e se bëjnë këtë, nuk është kualitetit. Ato nuk kanë punë, ke ofruar ti një punë. Dekriminalizimin e viktimës. Pra, ajo që prostituohet, në këtë dekriminalizim, se nuk merret në shqyrtim edhe seksi maskullor, që ne jemi një shoqëri e frustruar. Seksi maskullor është ajo që duhet të studiojmë për këtë gjë. Është çështje kulturore, po Janela. Jo të gjithë studim për këtë gjë, sepse gishti bie gjithmonë ke femra që shesin trupin, po ata që e kërkojnë seksin. Po jo të gjithë janë meshkujt në këtë rast. Ata gishti donin të përdorin prostitucionin. Ata duhen kriminalizuar. Tani mos bëjmë kështu, nuk kuptohemi. Po jo të gjithë e përdorin. Ne pra, jemi, besoj se jemi dakord që duhet dekriminalizuar viktima, duhet kriminalizuar, duhet kapur dhe duhet dënuar klienti
siç bëjnë në Suedi. Klienti, sa raste klient është këtu ndërshkuar? Ose sklavo pronari, do t'i them unë, jo pronari. Tutori. Dakor, tutori është sklavo pronar, sepse është çështje sklavërie, nuk është çështje punësimi. Dua dhe mendimin e gimit. Pronari është një pronar i zakonshëm, kurse ky është sklavo pronar. Pra ky është i dënueshëm moralisht. Po. Nuk është thjesht një pronar i një biznesi. E qartë. Gimi, të lutem, çfarë mendimi ke për këta burra që nuk ndëshkohen? Sepse të fajtor janë të dy, edhe femra dhe mashkulli, në një akt, apo jo? Në të ka faj. Shkiko, kam të gjëra, sepse të po. Nga dritarja, e ke... Je më pak i privilegjuar se të... Spari, unë mendoj që shoqëria ka gjithmonë të këqija dhe vese, po? Po kjo nuk do të thotë që i zojmë ato. E dyta, ajo që preku ylli, nuk është rastësi që në disa vende dënohet klienti dhe jo ajo që ushtron prostitucion. Eksakt. Se e kemi shumë të rëndësishme ta dekriminalizojmë atë viktimën. Po. Dhe të ndëshkojmë këto cilët e ikojnë prostitucionin. Po shumë mirë. Paguan ai X lek për të shkuar me një prostitut, gjoba duhet jetë 7 fish, një variant për shembull. Po, po më pyte mua personal. Po, prezi Harut tutorët. Unë jam kundër shfrytëzimit të femrës për këtë çështje. Se Gimi s'ka shkuar në njërë mëndja ty për shëmbull? Dhunë, jo, jo, nuk më shkuar. Se e bënd basi që mërë. Kushdo që tjetë, kushdo që tjetë. Janë shumë pa. Kushdo që tjetë. Jo, nuk konsideroj që po t'a për seksin, ke fyrë edhe vetën edhe femrë. Po pra. Tjetër, po ndërkohë kjo ndodh, edhe ndodh në mënyrë të tmerrshme. Po, po ne duhet ta inkurajojmë. Edhe është shumë e keqe kur shikon vajzat e reja Gimi, që janë shumë të pakta këto modeli që treguni, vajzat e reja që prostituojnë për një çantë. A, të lutem, më dole të pyetja. Mos flasim pasaj, se ne po flasim vetëm për këtë pjesën e nivelit, se kemi dhe prostitucion në nivele më të larta që janë këto nivelli eskortave, që është pa diskutim, po prapë prostitucion, prostitucion me më shumë lek, edhe quhet prostitucion militar. Zhak, edhe për ju, kam ndërmjet, në qofë se është çështje kulturore, Erion, vetëm një gjë për para se të mos gjithet me strategji kulturore. Ashtu mendojmë edhe unë. Po pra, dakord, Erion, më falë, e dini që në kohën e zogut, ekzistonin, po kohë e zogut ishte tjetër. Po, ti kuk e di se qa do thejmë unë, priduro njerë. Po më rëmë dhe që e di se një libër është për prostitutat edhe gjengjet në kohën e zogut. Në kohën e zogut, që ishte gjithë popullësia pothuajse me shami dhe me burka, edhe me qitjanë, kishte shtëpi publike në Shqipëri. Tani që po bëjmë sikur po vim nga një Shqipëri që ka qenë shumë e avancuar. Iris, nuk është avancim, ka një përplasje me atë që thotë. Nuk është avancim shtëpia publike. Shtëpia publike nuk ka lidhje fare me avancimin, ka lidhje vetëm me pjesën që ajo gruaja atje që për hir të 1001 arsyeve, arsye varfërie, mungese kulturore, etj., është vërtet ajo që tha Mirela. Kush nga këto prostitutat janë shumë të rralla ato që e bëjmë me qef këtë gjë. Të tëra ato janë viktima nga fillimi deri në fund. Po, një sekondë. Por një arsye varfërie e bëjnë këtë gjë. Tani ajo. Iris nuk është më mirë që të kontrollohet nga pikpamja shëndetësore, që mos ketë 100 sëmundje virale, që i përhapen në për Shqipëri se njerëzit nuk kanë kulturë se prostitucionin e bëjnë. Po problemi është që unë nuk dua nuk kanë kulturë seksuale. Ai fëmia atje të marri virusin sepse ajo nuk është e kontrolluar. Ka dy gjëra që nuk ka dy gjëra që nuk shkojnë. Shëndetësor që duhet ta shohim me këtë pikpamje. Do të thon vetëm për hatër të shëndetësisë. Gimi të lutem Erion, Gimi të lutem, po Gimi. Gimi të lutem. Janë shumë faktor. Unë mendoj se nëse janë kemi të mbyllur sot bibliotekën pavarëson prostitutë. E kemi të mbyllur sot bibliotekën kombëtare, thot Gimi, po? Bibliotekën publike të hapim shpjet publike. Po, shumë e bukur kja. Shumë e bukur. Problemi kërësor, mirë, tani, si do jetë më mirë, si do jetë më mirë, që këto femrat ne... Mirë, të lutëm. Ju nga kujtuat edhe, jo, një sekundë se duat edhe në pjesën e... që kjo gjë vjen nga lashtësia. Po. Mos harroni që kjo gjë nuk arën nga lashtësia se kanë dashur vetë gratë. Gratë janë shfrytzuar, janë bledhur në grupe, janë përdhunuar, janë sakatuar, janë shfrytzuar, janë... Asë njëherë s'kanë marrë do të pagjesën e bankën të temi. Pse burat duhet të kriminalizohen kur duan të bëjnë seks pa?
Se është çështje kulturore, fam. Jo, jo, sepse është është gabim. Të kriminalizojnë ata që do bisedë. Do të paguajnë kur paguajnë. O Erion, e di se e di që unë nuk po flas për një gjë të veçuar. Seksi për pagesë, seksi për pagesë duhet të kushtohet. Ka një shkrim aty që është e pushtetshme. Po nuk po flas për një gjë të dekriminalizohen. Edhe puna ka shfrytëzim, të gjitha kanë shfrytëzim. Dekriminalizohet ajo që bën prostitutën që ka shumë arsye dhe ndoshta dhe është e shfrytzuar. Kjo të dekriminalizohet. Të kriminalizohet dhe të forcohet edhe vepra penale etj etj për të gjithë ata që shfrytëzojnë atë dhe kjo gjë është rrjedh meshkujt gjendëtorimi dhe meshkuj apo femra të tjera apo qartë e qartë qartë është rrjedh menaxhimin. Do të thotë këtu po flasim për menaxhimin e seksit. Këtu shteti do të ndërhyjë në marrëdhëniet seksuale dhe do t'i quajë të errta. Pra kur e vendos shteti për punën e seksit është ashtu siç thot ai. Shteti, jo, shteti regulator nëse ka dhunë. Shteti ka disa role. E para fillon që me edukimin njerëz njerëz. Aty do të urgjent edukimi. E dyta, ka të bëjë me riintegrimin e edukimit. Ne nuk kemi riintegrim. Ne ve i fusim në burg ato, me 1913. Ne kemi regulator. Ne kemi do bëjnë, çfarë do bëjnë ato mbas burgut? Do zin bëjnë asnjë punë tjetër. Kush i ka riintegruar ato në shoqëri? Vajte në burg me 1913 ato. Shteti është negativ. Po ka shumë role shteti. Ka kontrollues, ka edukues, ka monitorues, tani në këtë pas të parë të debatit që ta ndajmë pak mendimin. Jemi për dekriminalizim apo për hapjet shtëpive publike? Shpejt, kriminalizim. Jam për hapjet së shtëpive publike dhe jam për të mos ta pranuar kurrë prostitucionin si një punë. Iris, të lutem. Unë dekriminalizim? Dekriminalizimi kam kohë që e kemi kërkuar gjithmonë sepse është e tmerrshme që ajo që është viktimë që është njëri i përdorur, ti e fut edhe në burg, edhe strategjitë e riintegrimit janë botuar zero. Do të thënë vetëm gruaja del viktim në gjithë këtë histori, pa diskutimi. Një viktim nuk mund të jetë punësuar. Në qoftë se ka lidhje me pjesën që kur po flasim tani për shtetet forta, dhe në një farë mënyrë kur ti e legalizon prostitucionin, e bën ato të kontrollueshëm, nga pikpamja e sëmundjeve seksualisht të transmetueshme. Po, do vim në pjesën e dytë. Do kuptojmë fare çfarë po ndodh në Shqipëri, edhe çfarë ndodh dekriminalizimi atyre që bëjnë prostitucion, prostitutave, i viktimave, i njerëzve të përfshirë në prostitucion. Unë jam për dekriminalizim dhe për çështjen e shtëpive publike, për sa i përket çështjes punonjësve seksuale, unë jam për pavarësimin e tyre në mënyrë që ato të jenë pavarura edhe nga tutori. Gimi, fjalinë e fundit në këtë pjesë të parë. Unë në fakt mendoj që shtëpia publike në Shqipëri edhe në qoftë se diskutohet duhet shumë kohë. Unë personalisht sepse në qoftë se nuk kemi shkaluar disa halka, edukimi, kulturimi, dhe atë rrotit jo vetëm për të ndëshkuar, po për të edukuar. Po. Atëherë shtëpia publike do marrë shumë më të madhe se ç'mendojmë ne. Okej. Dhe bashkë me shumë vese të tjera lejojmë veset pastaj ju virtyt. Eksakt. Mirë, ndalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi me debatin tonë në studio për prostitucionin. Jemi në gjyq për prostitucionin. Okay, prostitucioni është një vatër tjetër shumë e rrezikshme edhe për të përhapur disa probleme tjera në shoqërinë shqiptare siç është droga. Ka shumë femra që ushtrojnë prostitucionin në pabe të ndryshme që për një pije ofrojnë klientin, më pas i ofrojnë diçka tjetër. Pra ky është një problem që duke zgjidhur problemin e prostitucionit ne bashkë me të zgjidhim dhe një varg problemesh tjera që shoqërojnë shoqërinë shqiptare. Nuk e kuptova, unë si e zgjidhe. Ti sa po e the vetë, ti the që ndodh, nuk zgjidhe problemi. Ti the, ndodh që në përbare, në Shqipëri, janë femra që të ofrojnë një pije, pasaj të ofrojnë drogë, edhe pasaj të ofrojnë seks. Që do me thënë, është ajo që unë po them dërë tani. Që që po bënë, po fut kokën dhe po thua që kjo gjëja s'ekziston. Ekziston pra, ekziston. Po ekziston, por është gjë e papranueshme. E di si është puna, e papranueshme jemi dakord gjithë ne. Nuk do të themi, falni sekond. Pa shaportizuar, do të vazhdojë të ekzistojë. Në shtëpi publike nuk të lejon të pish drogaj.
Exact, sa ai nuk te lejon të pish drogë. Sa ai do na bëj absolutisht është e kontrolluar. Tani vaje, ata janë publikë publike për një numër të caktuar që do të punojnë në këtë drejtim edhe për disa vite. Puna se çfarë ndodh me masën tjetër. Ajo që un po them, se mafia kujton ti se do vazhdojë të shkojë në spija publike. Ishte edhe një pyetje që nuk e di se kush nga njerëzit në studio ata që kush do shkojë tek drejt, të lutem. Kush do shkojë tek këto shtëpi publike? Në Shqipëri kam parë unë, kur kaloja në Vlorë, në qendër të Vlorës, një strip club. Edhe thash unë, uah, strip club në Vlorë, e të mërshme. E të mërshme, se me doba që... Era detit andet. Jo, duke pasur parasysh, natyrën e rënd të vlonjatëve, edhe këtë pjesën që janë, do me të në kështu si bura zamani, e tjere, e tjere, dhe thashon, oh, e të mërshme, ku shkon se këta dhe njofi njëri tjetër? Ama vlonjat, se në Tiran... Ju japë të shpite para publike, pra nda jemë legalizim ti. Më fakt të baroj, se në Tiran, Tirana 1 milion banor nuk merët vërë se kushin në një klub striptiza. Po në Vlorë, pa diskutim që telekamerat janë aty të gjithë, kështu që kush hyn në Vlorë. Kush doli dhe pse doli. Edhe pyes një kushërim tim vlonjatë dhe i them, ora, se kjo ishte një çudi shumë e madhe që strip club në Vlorë, po, plot më tha mua është. Po pse më ka s'kan bikrish, s'kan dëshirë. Kjo çfarë do tregon ti? Jo, nuk ka lidhje me këtë. Pikrish, pikrish, çfarë tregon ti? Me këtë dua të them. Kur e legalizon, e inkurajon dhe bushet plot. Strip clubi nuk është nuk ka asgjë përbashkë. Jo, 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 është tipi i mora, mora vetëm fishon nga pikpamja se sigurisht janë këtu në fare. Legalizimi do ta shtoj, ne duhet ta mohojmë, do ta shtoj, jo do ta shtoj, si ne duhet ta mohojmë që njeriu është një qenie seksuale. Jo, jo, ne nuk duhet ta mohojmë. Nëse është një qenie seksuale, ne duhet ta pranojmë. Po pse ma ndaj? Si ka nevojë për seksi vetëm për të martuar? Jo, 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 seksi nuk përdorin. Seksi ka nevojë për përgjegjshmëri. Seksi ka nevojë për përgjegjshmëri. Seksi ka nevojë për përgjegjshmëri dhe për përgjegjshmëri personale. Ndër personale, nuk mund të veçohet seksi nga marrëdhënia ndërpersonale. Po mirë, nuk mund të veçohet seksi. Dim që ka njerëz që nuk bëjnë dot seks, që janë të sëmurë, që nuk kanë aftësi të komunikojnë. Ka doktor për ato punë, trim pa për seks ata. Ka doktor për ato punë. Vendimin edhe për ata. Ata janë çështje shëndetësore, ne po themi. Ata janë çështje shëndetësore. Çfarë ka shteti? Moral të seksit. Nuk mund ta ndash seksin nga moraliteti. Kafshët nuk i gjykon dot për seksin e tyre. Njerëzit i gjykon, sepse kanë një dimension moral jeta seksuale njerëzore. Do me thënë, dimensioni moral që është i juaj, vlen dhe për mua? Jo, imi, jo, është i joni. Ne të gjithë dim që është gabim ta përdorësh tjetrin për dëshirat e tua seksuale. Sa pleq kanë vdekur këtë periudhë, vetëm këtë pas po marr këtë vitin e fundit, me Viagra në xhep? Sa pleq kanë vdekur? Tani, ç'a duhet të bëjmë ne? Ti themi këtyre, ti sepse ti mos shko ta bësh. Ne kemi dekriminalizuar seksualitetin, se kemi frikë nga seksi. Dhe nuk e pranojmë fenomenin, qoftë pozitiv, qoftë negativ. E vendosim në skuta të errta. Edi ku e kam, edi ku e kam gazetimin. E kam kjo. Hipokrizia kushton më lirë se Exakt. Edi on sigurisht me toni që po që se legalizohet kjo gjë atë tjetër do ndodhi more se ndodhi. Sigurisht, sigurisht. Por ti jep çonje shoqërore, jep pjesë e një shoqërie dhe ti nuk mund të funksionosh. Ti thotë që shoqëria është gati për këto gjëra. Është gati për të ndodhur gjithë këto pislliqe? Është gati. Nuk duhet të kur. Jo, shoqëria është gjithmonë gati. Ej, ka qenë gati shoqëria? Dhe kjo është argumenti që shoqëria nuk duhet jetë kur gati për imoralitet, sepse imoraliteti e shkatëron shoqërinë. Pra, po. O Erion, shoqëria është apo s'është gati, pa rëndësi ka ti e bën gati shoqërinë. Ja tregon ti rrugën shoqërisë se ku duhet të shkojë. Kështu ka funksionuar gjithmonë bota. Kështu ka funksionuar njerëzimi. E di rrugën ajo. Shkoke, o bërë dhe shkolla. Kush është duhet kuptuar se për shoqërinë? Kjo makina BMW të fundit dhe presim gofat e reja. Kush është pak e dëmshme për shoqërinë? Prostituta që shet trupin me lek apo ato femra që shkojnë dhe bëjnë karrierë me trupin e tyre në punë. Se edhe ky është një fenomen shumë i, po se tani kjo është zgjedhje atyre që nuk kanë lidhje me të dëmshëm për shoqërinë. Ai që ndikon, ai që ka pasojë negative të tjerat, ai është i dëmshëm. Trupin e vet për të bërë karrierë. Sa kohë ti e bën për veten tënde? Po ajo është një figurë nderuar përpara të gjithë shoqërisë, ndërkohë që një prostitutë shikohet dëmton moralitetin e shoqërisë. Shikoj çfarë morali shoqëror kemi ne. Nuk është moral. Shikoj çfarë morali kemi ne. Pra ne ndoshkojmë një prostitutë
dhe ato që bën karrierë. Një minutë më parë ajo dëgjon. Me të njëjtat forma, seksualiteti ne kemi të lidhur me moralin ende. Për sa kohë ne duhet nuk kuptojmë që morali dhe marrëdhënë numri marrëdhënieve seksuale nuk kanë asnjë lidhje me njëra tjetrën. Ja, dhe që morali ka të bëjë me rolin tonë si qytetar, ne po ku do jemi duke bërë këto debate kilimili? Më në fund kemi bisedë me Xhani. Si zgjidhet kjo? Nuk zgjidhet kjo me zgjidhje. Kjo zgjidhet duke përkufizuar. Shekuj, shekuj. Kjo zgjidhet duke ndërhyrjen e shoqërisë. Zgjidhja ne jemi ndërhyrjen e shtetit, ndërhyrjen e aktorëve në politikë. Ma në fund Jacqueline ka. Jo, e di çka, unë mendoj që një prostitut është një prostitut më rrezikshme ajo që shet trupin për karrierë, sesa një prostitut që shet trupin se s'ka bukën e gojës. Domethën, për mua janë dy gjëra. Se ato femra që martohen përpara, dy gjëra martohen përpara. Po, një gjë. Atëri bie që i bie që të marrim flakëcën e t'i vrasim të gjithë, se çu i bie. Jo, nuk i bie se i kemi. A mund të bëjmë dakord për diçka? A mund të bëjmë dakord? Kemi pse të marrim flakëcën së falë. Motivet njerëzore janë të shumë fishta. Erion, të lutem. Një vajzë martohet me një njerëz që ka makinë të mirë. Ne dimë shumë mirë çfarë bëndon sot. Unë atë po do të them. Më shumë se 100 vite bën makina se sa njeriu. Erion, unë them që në fakt nuk ka nevojë për flakëcë se janë në këtë studio ka shumë njerëz që kanë marrë burrat edhe gratë me dashuri, ju për që kanë pasur shumë mirë, por ne nuk nisemi nga e mira në shoqëri për të vënë standarde, do nisemi nga e keqja. Patjetër, nisesh nga e mira për të përcaktuar standardet. Po, ne kemi standarde për mbrojtjen e tërmetit, nuk nisemi që do fiken gjithë, ne nisemi nga e keqja. Unë besoj që ne do të kemi më mirë, më shumë diskutim pikërisht me Jacqueline-n e kam diskutimin. Ne do kemi më shumë diskutim të frytshëm nëse diskutojmë për atë që tha Jacqueline, që kjo është një çështje kulturore dhe kur flasim për një çështje kulturore, flasim për një çështje të kuptimit të moralit të seksit. Dhe aty mund të kemi një diskutim më të frytshëm sepse do kemi rrafje debatesh. Për shembull, unë propozoj dhe Jacqueline, për mua sistemi i vlerave nuk ka lidhje me. E kuptoj, por ja ky është diskutimi. Unë propozoj që përkufizimi i seksit duhet të jetë që seksi njerëzor, nuk po flas për kafshët, se dhe ato bëjnë seks. Unë po flas seksi njerëzor nuk duhet të shkëputet nga marrëdhënia ndër personale. Do me thënë, ka një përgjegjësi ndër personale. Kur mban një prostitutë kurse për shkak të një marrëdhënie personale? Jo, seksi kur nuk ka një marrëdhënie ndër personale, do me thënë, kur ti e zhvesh nga përkushtimi ndër personal, e ke bërë mall që shitet dhe që blihet. Dhe ky është problemi kryesor sepse në këtë moment ti ke komodifikuar të gjitha veprimtarit njerëzor shiten dhe blihen. Jo, jo. Të gjitha. Jo. Seksi tu edhe marrëdhënia me Zotin shiten dhe blihet. Jo, jo. Seksi është e vetmja gjë, seksi është e vetmja gjë që kryhet në trupin tënd. Dakord? Të gjitha veprimtarit të tjerë, ata që japin gjak në spital. Të gjitha dhënia e gjakut është dhënia e gjakut është sakrificë. E shesin me lek. Dhënia e gjakut është sakrificë. Ata shesin me lek flas. Nuk ka problem ajo, nuk është e njëjta gjë. Domethënë ideja është që po të përdorim një kalibër, do ta përdorim në të gjitha fushat. Po, por kjo është ndryshme, sepse seksi është vetëm një gjë që do. Problemi është që në këtë realitet i rrisë dashur. Identiteti i njeriu. Ky profesion ka filluar u pëlqen dhe meshkujve, si t'ia bëjmë tani? Ky është problemi. Jo, unë do doja që prostitucioni nuk ka gjini. Si t'ia bëjmë tani? Nuk ka gjini ka filluar u pëlqen meshkujve, unë gjithashtu është bërë çështje trendi. Çfarë është bërë? Që bëjnë karrierë duke prostituar. E vërtetë është. E tmerrshme, nuk është legjendë urbane, është një gjë që ndodh. Po, edhe është një gjë e tmerrshme. Është dukuri e kohëve të fundit ashtu që është tmerrshme. Dhe për këtë arsye un them që është akoma më e vështirë dhe më e keqe. Target grupet për cilat po flasim tash, po flasim për prostitucionin. Këto target grupet e tjera, por sa prostitucioni do janë të gjitha gjinit apo jo? Po mirë, shikoj, do të thënë që dëgjojmë disa gra aty që nuk kanë qejf ta bëjnë prostitucionin, janë të detyruar. Ja, mund dalo pa këtu. Prostitut lind apo bohesh? Bohesh. Se është diskutohet dhe këtë gjë. Kush lind? Askush nuk lind. Të gjithë njerëzit lindin njerëz. Të gjithë lindin njerëz. Në të njëjtën e studimeve. Të gjithë lindin mëkatar. Dhe në këtë kuptim, sigurisht ka shumë se shumë gra rrëfen këtu. Jo, shumë gra rrëfen këtu. Bilesë është edhe një parsalet që folie deri te. Është edhe një parsalet xhaku që thotë që kur bën atë punë gratë thon o prit na fal se shkava pak. Kështu që po kur e bën burra. Falja është hyjnore. Edhe ndodh, edhe duhet të ndodh. Në fakt, unë do t'ju lexoj një poezi. Zoti e quan mëkat prostitucionin apo? Është patjetër mëkat, po ja një poezi nga Victor Hugo. A mund ta lexoj një poezi nga Victor Hugo për prostitutën? Po. Okej. Okay. Ja çfarë thot? Pastaj. O kur mos e fyeni një grua që bie.
e dini dot sa ka hequr, sa ka vuajtur urie, sa net si ferr ka gdhir në ankth e drithërim, virtytin kur ua tund mjerimi me tërbim, e kush nga ne s'ka par të tila gratë mjera, si reken që të mbahen me ngull me duar të ndera, si kundër buz degës shohim varur të këndrin një pik shiu si lot, kur djeli vetëtin, që e tundin tok me pemën, e që dridhet po mbahet, perl parën akoma dhe balt pasindahet. Fajn e kemi ne, ti kamës, ari ytë, po uji i pastër gjendet edhe aty në lom të ndytë, dhe që kjo pik loti të dal nga karar, të bëhet prap perl me atë shkërqim të par, mjafton, ja kështu rihet e ngrihet pas i bie një reze djeli ose një reze dashurie. Pra, kjo është ajo që ne duam për ato që kanë rënë, që janë bërë viktima. Po, po pse i trajtojmë gjithmonë si viktima? Këtu ka njerëz që e kanë ndarë mendjen ta bëjnë të punë. Kush e pushteti? Kush e ka pushteti? Ja, te Zhak. Kur e marr atë? Ka shumë vajza që ikin në Dubai. Legjenda atëre, legjendën e Dubait. Ç'është pushteti pra? E kanë zgjedhur vetë, nuk i ka marrë njëri me zor. Shumë e kanë zgjedhur vetë ta bëjnë këtë gjë dhe është ajo paraja që thotë Viktor Hugo. Si të thash parë, ne jemi çonje që jetojmë në një shoqëri dhe nëse veprimet tona kam pasoja negative mbi të tjerët, atëherë ne duhet të ndihmojmë. Po ta mohojmë seksualitetin e shoqërisë. Ne kemi kufizuar me shekuj. Po ta mohojmë seksualitetin e shoqërisë. Ne nuk po mohojmë seksualitetin e shoqërisë. A ka përdhunime? A ka aborte? Nuk po e mohojmë. Po se do të thonë duhet të ketë një balancë midis të gjitha problemeve. Duhet të ketë një edukim edhe një informim edhe një vetëdijsim. Bravo. Dhe të ketë një largim nga mendimet obskure dhe anakronike. O shteti jo edukimi. Një natë dyja. Duhet të dyja të harmonizojnë. Në çfarë i risin thotë që ka probleme me transmetueshme? Kjo vjen për të gjithë shoqërinë. Nuk e pse zgjedh. Ti ke sot çështje me transmetimin e Covidit. Absolutisht. Si ndalohet, ndalohet. Shiko, kultura ka nevojë. Çfarë është ka marrë ministria shëndetësisë për shemb? Harmonizohen me njëra tjetrën, pse duhet i ndajmë, duhet i eliminojmë? Janë dikotome. Unë me Jacqueline mendova se do ishin në anë të kundërta. Do të një gjë, sepse ju po e trajtoni një sekond. Ju po e trajtoni mahnitur. Prostitutën, po edhe ai që shkon te një prostitutë ai viktimë është. Unë jam mahnitur. Është viktimë morale shoqërore. Unë jam dakord me Jacqueline-n. Plotësisht sot. Po. Por ndoshta do të bijem kundër njëri tjetër kur puna se cilat janë vlerat për të cilat ne do donim të edukonim shoqërinë. Në një kohë krize. Pastor, në një kohë krize si kjo e sotmja. Pastor, pikërisht duan vlera njerëzore. Në një kohë krize si kjo e sotmja, Jacqueline dashur, po ta legalizonin prostitucionin dhe zhvillonim turizmin e prostitucionit. Po. Unë të legalizojmë marihuanën. Po po, po them ta bëjmë atë sipas mendimit. Po pyes, s'ka pyeti idiotën në botë. Ka përgjigje thuat apo jo? Jo, ka vende që e kanë atë, kanë ofertë. Nëse do shikoni me efektet ekonomike, a mund të jetë një zgjidhje në këtë situatë, sepse është vërtet krizë? A mund të them unë ty një... Po lërë se bërra, Jurisi, të lutë, parë se zgjidhje ekonomike. Nuk ka lidhje kjo me zgjidhjet ekonomike, sociale, të ashtë i vetëm, po të këtë degeneru fare shoqëria, shtetje, mos këtë asiloj mundësi tjetër. Po aktualisht ka degeneru. Të legalizohet ma shashin të mirë? Do me legalizohet ma shashin atëre? Po pra, po ajde s'lasim i qik tani se di, me thënë të vërtetën, tutorë që nga të gjojnë thonë, a, qa mua beti, vazhdojnë ta, ata andej 13 vjeqarët i shesin me lek. Kështu që flasim i qik, t'i japim i qik një ton tjetër këti emisionet, të u tamë. I risa i mund t'jali po. Qfar mendoj, do me thënë, mendoj që pjesa që të bësh turizm seksual është të mërshme. Është të mërshme. Edhe ta kthesh Shqipërinë si Tajlanda, do ishte katastrofë. Se kemi aq plazhet bukra, edhe aq ushqim të mirë, edhe një natyrë fantastike, sa kemi të gjitha resurset për ta bërë Shqipërinë vend turistik, edhe për njerëz të pasur, jo vetëm për shtresat mesme. Po që ta kthesh në atraksion seksual siç ndodh në Tajland, që ka një gjë të tmerrshme nga mënyra se si shfrytëzohen. Jo vetëm gratë dhe vajzat, po veçanërisht fëmijët, është një gjë pastaja kriminale. Jo, në asnjë mënyrë. Jo, nuk po pyesja për tonalitetin. Po, ideja është këtu që ju thash dhe njerë që në fillim, për këto prostituta që përflasim ne dhe që duan të bëjnë këtë punë, për 1 milion halet të tyre dhe 1 milion backgrounde shoqërore nga cilat ato vinë, janë shumë pak, janë njerëz zakonisht pak. Nuk ka studime
Po jam e bindur që janë shumë pak ato që duan me qef të shkojnë të bëjnë këtë punë dhe asnjë punë tjetër. Prandaj nuk mund të quhet punë. Po, dhe gjëja ajo që është më e rëndësishme është që shumica e tyre janë të detyruara dhe ne i lëm me këtë lloj zallamahie dhe këtë ato që tregoi emisioni Stop të tmerrshme tregon që këtu shteti për sa i përket kontrollit mbi probleme të tilla është jashtë loje komplet. Zero, si nga çështja e edukimit, arsimimit, ajo po shiste vajzën e vet 12, 13 vjeç, 15 vjeç, etj, etj, shoqen e vajzës. Do të po bënte pazar me klientin, ajo sigurisht e tani këto gjëra nuk vjen. Ajo po fliste për një hotel, po fliste për hotele në mes të Tiranës, si nuk i di policia që i di që të gjitha policia. Po them që policat janë klientët e parë. Njësisë administrative, kryetarët e bashkive, të gjithë i dinë të gjitha shumë mirë. Pse lejohet kjo? Duhet bëjmë të pyetje tani tek. Atëre ka ardhur koha për ta diskutuar. Se thotë që kemi 100 probleme, pasaj është kjo. Ja, e ka Gimi një përgjigje. Gimi. Shiko, e keqja ka qenë që kur e dalin njerëzimi. Po. Edhe ha justifikim. Edhe brasi ka justifikim. Ti legalizojnë ne këto. Me që se ndollin. Po. Unë besoj se këto kanë pasoja shumë të mëdha për shoqërinë. I risi tha për Tajlandën. Unë kam lexuar se në të stres të madh është kira e shoqëri për shkak të tuaj. Dhe nuk ndikon vetëm të ato që vojnë, po të gjithë shoqëria dhe të rrethërotu. Dhe ajo që thotë Xhaku, ajo mungesa fati në dashuri, nuk është njësoj si ti e provon me para. Prostitucioni do ekzistoj, ne kemi përgjegjësi ta pranojmë ose mos ta pranojmë. Unë dhe mos ta pranojmë. Amen. Unë kam një pasoja, prane. Agi, mund të bëj një ngacmim. Ti di mendimet e mia, kështu që nuk e nevojë të gjykojmë. 3 milion shqiptar nuk janë... Jo, prostitucionin si ti. 3 milion shqiptar nuk janë të 3 milion vrasës. Po të 3 milion shqiptar ka nevojë të bëjnë seks. Nëse kemi me qindra mira njerëz që nuk bëjnë dot seks, ç'a ti themi e ti shumëzoj me zero? Do të thonë si reagojmë ne ndaj këtij problemi? Ka njerëz që s'bëjnë dot seks. Si do të bëjnë? Ne kemi detyrim të shqetohet. Kushtaj gjatë. Do të thonë ta mohojmë si çështje. Është më pra kam 100 mijë që mund ta bëj. Po. Për shkaktimin. Po. Do me thënë, i bje që shtronë gjyqtari është e drejtë, sepse është një nevojë biologjike e cila duhet përmbushur. Po përmbushet në rrugë të kontrolluara apo në rrugë ferave. Po jo, mi mosë na i bëtë 3 milionë. Ky është problemi. Nuk janë 3 milionë. A i po fletë si burë. Dhe vërteta është i burë. Ata që përdorin prostitucionin janë një numër. Absolutisht i caktuar, një përqindje e caktuar. Po, janë gjithë. Ne nuk e dim se ne nuk kemi statistika. Dhe ne nuk bëjmë dot asnjë statistika, sepse nuk ke komshiun ti që të rrit. Un parimisht sem kanë komshi, un kanë filanin, po, kanë kushurirën, po un nuk e di në numra. A janë 2 milion, ambienti i frustruar? A janë 500 mijë? Si femër, është direkte pyetja. Ndjenti që të rrethon një ambient i frustruar? Sigurisht që ndjej. Meshkuj që të ngacmoj në forma nga më të turpshme. Sigurisht që ndjej, po nëse të gjithë meshkujt janë në do shkojnë të bëjnë seks, nuk është që do bëjnë më të mirë më lojë. Në fritë nuk ju lejohet. Do bëjnë më të mirë se do të kenë pesë marrëdhënie seksuale më shumë. Është çështje mentaliteti, jo marrëdhënie seksuale. Këta burra, nëse do bëjnë seks 10 herë më shumë, nuk është do jenë më të mirë dhe më pak të dhunshëm sepse bën më shumë seks. Sepse është çështje deformimi, psikologjie, se si janë rritur, çfarë background i kanë pasur, ku janë, ku jetojnë, si është familja e tyre. Nuk kemi pra të dhëna ne. Ne flasim parimisht 3 milion shqiptar. Ne edukuar jemi ne me seksin. A mund ta them edhe unë fjalë? Ne nuk jemi të edukuar, prandaj duhet të edukohemi, do të kemi strategji, edukim, fushata informuese në për shkolla. Nga edukimet është. Në për kopshte, në për familje, në për... Dhe një nga edukimet, po, dhe një nga edukimet është pikërisht që të kuptojmë që seksi nuk është kafshëror. Seksi është në kontekstin e një njeriu që ka përgjegjësi morale. Morale do të thotë si duhet të sillet njeriu në kontekstin e kësaj shoqërie. Dhe prandaj të gjitha kulturat e botës e kanë dalluar këtë fuqi të seksit dhe kanë përkufizuar se si do ta administrojmë. Martesa është një zgjidhje që i kanë dhënë shoqërit pikërisht. A e zgjidh plotësisht martesa këtë çështje pa problem? Që ekziston në kockat tona.
është një zjarr i madh, por duhet administruar. Është me vend. Zjarri mjafton martesa për të shuar gjithë këtë ep shoqëror. Zjarri kur ndizet në xhak mund të ngrohtë. Është inteligjenca e njerëzit e edukuar më shumë shkopur. Martesa ka qenë një rritje evolucion. Një formë administrimi të zjarrit. Le të diskutojmë nëse ka një formë tjetër më të mirë. Pyetje konkrete, pse burrat shqiptar shkojnë jashtë shtetit nëpër shtëpi publike? Nuk e di nëse shkojnë, por nëse shkojnë është se shoqëria i ka mësuar që ata duhet të jenë të pamoralshëm. Ama çfarë duhet bëjmë neve? Është për shembull që ta strip clubet, mos i shohim si Sodoma dhe Gomorra, po si ti shohim si një ambient ku një çift mund të shkojë dhe të provojë diçka ndryshe, të spice up për të nxitur pak më shumë jetën e tyre në mënyrë që burri mos bëri lart të poshtë dhe mos shkojë nëpër shtëpia publike. Pse jo? Bravo. Irisi nuk është dakord. Jo, pse s'është dakord? Do shkojë pastaj. Pini pije, dhe nesër kur të kthehet, do kthehet me 500 sëmundje seksualisht të trajtueshme. Mendon se çështje syri, ngopet syri, mjafton me ngopet syri. Sigurisht që është edhe çështje syri, sepse burri kështu simulohet, edhe vizualisht, ne gratë nuk e kemi për shkak të etik, moral, mjeksi. Është vërtet. Po gruaja është e mjaftueshme. Gruaja vetë është mjaftueshme. Unë mendoj që e di se është puna që kjo pjesa edhe disa vitesh martesë pastaj a ka mundsi ta mbaroj se që pari ju thash e nisa këtë diskutimin e kësaj striplanit në Glor. Po harrovat ju thoja, jo harrovat ju thoja që në fund fare përgjigja që vazhdoi kushërrin se nuk më lacë, më ndërpret, ishte që është plot. Po është me fjerak. Ja, sa mirë. Jo, e ka si qëri. Do me të vlonjat të shkojnë në fjerë, fjerakët vinë në vlonë dhe që të nga të gjumë. Kjo pjesa që ty nuk do që të të shofin, në me të nëshe pa diskutueshme. Dhe ajo që doja të thoja në lidhje me këtë se prandaj e bëra fytyrën kështu, personalisht, tani, se gjo njeri, unë jam me të orin tuti gusti së në gjusti, dhe se cili bën, si që ka që e vetë, po sigurisht brënda një kornize edhe ca normave, se për ndryshe pasaja, kjo do ishte një gjungël edhe nuk do ishte qytetrim. Personalisht, me burin tim, nuk do e kisha përqyër fare të shkonim një strip club. Do më përqen të shkoja, po është gjedhja ima. Në të njëtën ko, nuk paraqykoj asnjë njeri dhe asnjë çift që ka qef të shkoj në strip club. Por, thell-thell, brënda vetës, me zemër në dorë, them që do e mendoja që ka në një gjë, do me thënë që... Po pse ka strip club ku performojnë edhe djemë? Jo, pa tjetër, ka. Po, unë nuk më pëlqen fare, po shumë ka parë ka 8 marse. Po djemë me trupa të mërshme. 8 marse, të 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 pornografi e gjallë që bëhet në pranë disa që diranë ta bëjnë, ka disa që protestojnë. Jo, nuk do ta themi këto. Zonja që veshin meshkuj, jo, një sekond. Ato që e bëjnë këto, se jo le ta bëjnë, çfarë ka këtu dhe kanë çefin e tyre. Por nuk mund ta themi këto që 8 marsi është pornografi e gjallë, di pse? Se ka shumë gra që nuk i lë burrit të dalin asnjë ditë të jetës vet dhe i lënë në 8 mars. Dhe kur e thuat këto në televizion, nuk i lë të dalin as ato ditë që i lënë. Kam plasur video po ka të ole ti e le të shohim ato dy djem dhe truba të bukur që dridhen se nuk jo çfarë ka të qetë për një herë po e bëjmë burrin atje uaj në spejasme ja pse jo nuk do të bëjmë po burrin pa ky është problemi se i kemi burrat tani jemi në minutat e fundit të një konkluzioni të mirëfillt për ata që po na ndjekin kemi marrë në gjyq prostitucionin. Çfarë do bëjmë me prostitucionin, çfarë do bëjmë me ato që janë prostituuar deri tani? E para, prostitucioni nuk është profesion dhe nuk kur nuk duhet të pranohet si punë, si prostitucion, si punë, si profesion. Pa. Një, e dyta nuk duhet të kriminalizojmë viktimat. Dakor? Është si me thon, ai që ka vrarë veten, ta hedhim në gjyq që ka vrarë një person. Edhe për 1 milion dollar nuk quhet punë? Nuk quhet punë, nuk është punë, sepse po e pranuam. Do të heqim atë filmin e Hollywoodit. Iris, unë të thash, jam më tepër partizane për të luftuar këtë lloj prostitucioni që ndodh në përzyrat e shtetit. Po. Abuzimin seksual që ndodh. Ne folëm për prostitucionin politik. Me gratë. Ma cito pak prostitucionin politik për një karrierë më të mirë.
se nga ena tjetër kjo dëmton dy gra njëkohësisht. Dëmton këtë që ti i përdor trupin, edhe që e ngren në një pozicion më të lartë, dhe dëmton nga ena tjetër një grua që është shumë e aftë se kjo gruaja tjetër dhe që nuk e merr asnjëherë këtë vendin që e merr. Bashkëshorten që kanë se nuk ka prostituar. Domethënë prandaj them, kjo për mua është në fakt që ti të krijosh dy viktima në të njëjtën kohë dhe është një nga gjërat më të tmerrshme që ndodh rëndom. Nuk ndodh vetëm në Shqipëri, ndodh gjithandej. Po, në mes të Hollywoodit ishte? Por patjetër për mua është çështje e primitivizmit të burrave, duhet ta themi këtë, është çështje e primitivizmit. Dhe kjo është një nga arsyet që mendoj që më mirë legalizoje, do ai të shkoj me një grua, le të shkoj në një shtëpi publike, që ajo ajo e ka profesion, që ajo paguhet, paguhen sigurime shoqërore. Dhe ky nuk gjen, dhe ky nuk gjen viktim këtë grua në duke zyra. Edhe 20% që na seksi. Po, se do ta heqë viktimën. Nuk e, jo mbase shteti le mos marri fare përqindje nga kjo gjë. Do bësh faturë. Nuk e di nëse. Do të lutja mbaroj gjithkohon. Dekriminalizimin. Okej, atëre un jam për dekriminalizimin e viktimës, patjetër e gruas si prostituon për 1 milion arsye. Pse nuk u pranua ai propozimi? Pse është lënë kështu si ato letra që lihen kështu gjithmonë? Nuk është pranuar sepse dhe ne ndoshta është dhe faji jon. Ne jemi marrë me gjëra të tjera, duke ta thënë vërtetën, por parlamentarëve shqiptarë ende fjala prostitucion. Edhe duan ta aprovojnë fare. Që dekriminalizimi duhet të bëhet sa më shpejt i 913 dhe këto viktima nuk duhet të kriminalizohen, sepse ato i heqë edhe nga fëmia e tjerë e tjerë. Por, kjo nuk duhet lënë me kaq. Kjo duhet shoqëruar me 1 milion veprimtari të tjera. Qartë. Fillojnë që me viktimat, që nga kontrolli mjekësor, shëndetësor, që vërtet është merak. Nga ana tjetër, fuqizimi tyre ekonomiko-social, dhënia e mundësive se si të punojnë. Nga ana tjetër duhet parë rrënjët e kësaj, nga vjen kjo gjë, si duhet ta luftojmë, duhet fillojnë edukim në sistemin arsimor, edukimi djemve, i burrave, i rrisje bën këtë për një grup të caktuar që janë dhunues, por ata ndërkohë mund të jenë dhe përdorues të prostitucionit. E qartë. Nga ana tjetër duhet patjetër që tutorët të forcohet legjislacioni kundër atyre që shfrytëzojnë prostitucionin. Sepse është një shprehje shumë e famshme që një kile heroin ti e blen një herë dhe e shet një herë, një vajzë 13 vjeçare ti e blen një herë ose e merr falas e rrëmben dhe e shet disa herë. 20 herë në ditë, 365 ditë. Këta ku janë? Për këta nuk folëm ne sot. Këta janë tmerri i kësaj shoqërie. Kështu që tmerri më i madh i shoqërisë janë tutorët. Duhet masa. Gimi dhe e mbyll xhaku. Gimi. Për mua nuk ka gjë se sa dhunimi një femre. Po. Dhe dhunimi për dhe ideja se mund të përdoret një grua në këtë gjithmonë më ka trishtuar. Do ishim cinik po të bënim ato që thotë Irisi që të menonim për një priqëri të njëtoze me sikurore dhe të përdorim në rini. Unë jam kundër profesionit. Kjo nuk do të thotë që ne do të alargojmë nga shoqëria. Kemi përgjegjësi që mos ta lejojmë që ajo të marrë të legalizohet, që të marrë moral. Po. Këtë duhet luftojmë ne. Zhaku? Unë mendoj që parafolësit i thamë pothuajse të gjitha. Dy gjëra për mua të rëndësishme, fuqizimi i vajzave dhe grave, sepse duke qenë më prezente dhe më aktive në tregun e punës, sigurisht që kanë më shumë mundësi. Ja shikoj, sa marrin pjesë në politikë. Dhe, parandalimi, ne duhet imediat të fillojmë me moshat e vogla, të paktën ata që do vinë, statistika duhet, po ata që do vinë, të paktën do jenë më të informuar dhe më të edukuar dhe do na ndihmojnë dhe ne në të gjithën këto punë që jemi duke bërë. Pra, imediat me që të vegjël fare. Por roli familjes, që të ndërhyjmë në roli familjes. Sigurisht edhe roli familjes, prandaj e përmendëm, janë të gjithë aktorët, institucionet, ne duhet ta kuptojmë që ne jemi shoqëria, ne jemi familja. Gjithatë kriza morale është shumë e fortë. Ne jemi shteti. Video asaj nëne që do të shiste trupin e vajzës 16 vjeçare. Ke ky është sepse duhet vore dhe familje, i bë dhe familjes një pikëtyje shumë madhe. Jo familja. Një shoqëri shumë hipokrite. Ne kemi vendosur prindin në një piedestal në apogeun e prindërimit dhe nuk pranojmë asnjëherë gabimet që bëjmë me fëmijët, gabimet që janë bërë, gabimet që po bëhen, gabimet që do bëhen. Ka ardhur koha që ne të jemi të sinqertë dhe pak kritik
kritik me veten, jo të kemi frikë nga kritika. Po ti themi gjërat ashtu siç janë, edhe ti përballojmë problemet. Edhe kur ti thua Jacqueline jemi plotësisht dakord, ç'është kjo? Unë jam më fort se ka 100 probleme, ka 100 departamente dhe secili departament do zgjidhë problemin për katës. Shumë e thjeshtë. Unë ju falenderoj shumë vërtet. Kam problem me veshët, po Jacqueline duhet të. Unë ju falenderoj shumë vërtet, nëse ka ngelur edhe diçka tjetër e shkurtër. Jo, unë nuk doja të thoja asgjë, po doja të thoja këtë gjë. Asgjë. Shumica, do të thënë, u than gjëra shumë interesante dhe bashkohem me mendimet e kolegëve. Po. Por nuk bashkohem dot me mendimin që ka shoqëria lidhur me këtë çështje. Do të thënë, nuk duan ta diskutojnë, nuk duan ta flasin, nuk duan ta mirë, po për masat e kësaj dukurie janë 1000 herë më të mëdha se sa mund të imagjinojmë. Pra, edhe sikur ta shikojmë mirë në televizor, edhe sikur të mendojmë se po them që janë 1000 herë më të mëdha sepse këtu prostitucioni. Ja, çfarë ndodhi për shembull me atë nënën që donte të çiste vajzën? Çfarë ndodhi? Ajo për mua është në kuadrin e a u vu në lëvizje ndonjë, a hoqi ndonjë nga politikanët ta dorë nga fushata që do bënte të nesërmen, sepse jemi në kohë fushate. Që të merreshe me këtë çështje se këtu familia është sensibilizimi i shtetit. Këtu është ndërgjegjësimi i shtetit. Kemi shërbime sociale, edhe policia kemi është. Kemi shërbime sociale? Po, patjetër që kemi vërtet. Po, sa mirë që pasim. Fjalia ime është funksionale. Fjalia ime e fundit është themeli. Kam vënë re gjatë 30 viteve shumë njerëz që kanë abuzuar me të tjerët, këto tash të quajturi tutor. Dhe kam vënë re që nuk janë më në jetë një pjesë e tyre. Ka vënë dorë Zoti. Kam përfunduar burgjeve, janë dënuar me akmarje edhe pas 20 vjetëve, edhe pas 30 vjetëve. Do me thënë, është ajo që Gimi do më kuptoj, leku aram nuk zëvënd. Dhe fundit fare që është thelbi i të gjithave, në rast se ne nuk fuqizojmë familjen, por edhe atë që me të drejtë Zhaku thotë, të diskutimin e hapur brenda familjes, kritikën, bashkëritjen, pra jo thjesht pedantizmin e përmendit dhe kolegu. Po edhe një çik zot në jetën tonë nuk do na bënte keq. Pak pak zot. Po shumë nuk do na bënte keq. Kjo ishte bardhazia për sonte, unë ju falenderoj shumë të gjithë ju ndjekësit që na ndiqni në ABC. Mos harroni, pas pak kemi monologun e për prostitucionin. Natë. Nuk ka ardhur koha të diskutojmë për prostitucionin, thonë shumë njerëz. Shoqëria ka mirë halle, s'kemi këtë hallë. Shoqëria në fakt e ka futur kokën si struci dhe nuk do të shikoj asgjë që ndodh rreth saj. Nuk e keni vënë re ju se si shoferët e taksive janë bërë si postierët. Nuk e keni vënë re ju se si pleqt po humbin jetën si heronj nëpër motele. Nuk i keni vënë re studentët dhe studentet të cilët paguhen për ngashërima. Nuk i keni vënë re motelet pa fund rreth rrotull Tiranës, gropat pa fund më në mes të Tiranës. Pra, ju nuk keni sy të shikoni dhe nuk keni sy të kuptoni, aq më tepër dëshirë. Por, kjo nuk e zhbën të keqen që është rreth nesh. Ndërsa ne i mbajmë sy të politika apo të futbolli, krimi bën kërdinë. E keni vënë re se si është dobësuar familja. E keni vënë re se si ka plas pedofilia, se si ka plasur incesti, se si dhuna apo përdhunimet vazhdojnë pa u ndalur. E pra, unë nuk e di nëse ka ardhur koha ta legalizojnë prostitucionin, por një gjë e di me siguri. Koha e hipokrizisë duhet marrë fund.